Nikol Sherniku, lidhje e Ervis Martinej, do të përgjigjet për para drejtësis për akuzën e krimit të kushteve për të kryer vrasje në lidhje me masakrën e Don Boskos, ku gjatë sulmit mbi lokalin e Fation Muratit, beti e vrar, barnakjerja Mimoza Paja. Prokuroria e Tiranës ka finalizuar e time dhe pritet të dorzoj dosjen në deshe Nikot për gjykim, si pas institucionit të akuzës i si pandehuri gjatë që ishte vendosur në nënmasa në arrisit në shtëpi ka otëtuar nga Shqipëria drejt Gjermanis, ku në një servis në pronsi të një shteta si nga Kosova, mori ati e targat të cilat u përdorën në masakrën e Don Boskos. Pas një gjarjes me një të vrarë dhe pestë plagosur, autorët e shkrumpuan automjeti që përdorën në krim në fshatin Likmetaj. Rezultoj sa automjeti ishte pa me një targë Gjermane dhe jetime zbuluan se ishte pikërish Nikol Sherniku, që disa muaj për para masakrës se kështë vjedhur targën një servis në Gladbeck të Gjermanis, nga jetimet rezulton sa i dyshuat të ketë vjedhur edhe targët të tjera, të cilat ja ka dorzuar më pas Ervis Martinajt, bretit të bijgjosi që u pa gjurën, Një fakt të tjilë e pohon për prokurorin e dhe një njohur i Shernikut, i cili thotë se i fundi të thëj drejtë Gjermanis dhe shkoj në servisin Auto Gago, ku punonte edhe vlaj i dëshmitarit. Mes të tjera, dëshmitarit thot se Sherniku i kështë thënë se targa do t'ja epte Ervis Martinajt, të cilin e thëriste shefi. Një pandeur i kundështon akuzat dhe pretendon se nuk as një lidhje me njarjen, por tashmë i duhet të përbalet me gjukatën. Mbromjën e 12 marsi 2023 një tokë qitsish, që luar me breshëri armësh lokali në pronsi të vëlezërve Fation dhe Ervis Murati, në rrugën Anastas Shundi në Tiran, gjarje ku mbeti evrar banakirja e lokalit Mimoza Paja dhe u lëndua mbesa e saj vetëm 10 vjeqare. Të plagosur mbetën edhe Shehat Murati, Astrit Memaj, Genci Shaholi, Ermir Dajquk dhe Emanuel Qala, në gjarja dyshojë të këtë ndodhur për motive hakmarje.